normal se un fricsu fëmijë. Çfarë do fol, gris automatik ose më kanë natë shtatën këtu. Shon se mua bet. Ai un fricsu. Ku ishi djali? Ky djali, ky si e kanë plaguar shkë njëri rregull po familjar, shumë i rregull. A keni fol me fëmijë ça thon si ndjehen? Po ti si ndjehen? Me rrumur. Shore fëmija mi, jo me rrum. I morët nga shkolla për shkak Normal, normal. Mirë. Ka ndodhur edhe herë tjera ngjarje? Ja, ja, këtu jo vëlla. Jo veni qetë, rila veni qetë. Po këtë shënjesën e një fëmijë. Po normal u buri dha të le rrit me ta.